Edi Rama e ka shndruar shtetin në një makineri mashtrimi. Dhe në qofë se ju ndigjoni se çfar flasin ata në parlament, ata flasin për një vend, për një realitet si kur është në planet tjetër dhe jo në Shqipëri. Mirë po, është krijuar ky mekanizëm me të cilin mashtrojnë nga mjezi ndarë në mënyrë të paskrupull. I presupozojnë ose i paragjykojnë qytetar shqiptar si njerëz që mund t'i mashtrosh dhe mund t'u thuash ç'të duash. Ju e ndigjuat dje, sikur nuk ka qenë në Shqipëri fliste për mungesë e ligjit në ndërtime urbanistike, që të gjitha mbi bazën shfeti, dhe që dije shumë mirë se jo çdo kat, po dhe çdo dhomë paguajnë shfeti për ta shtuar. Dhe ky jo që e dinte, por ky ndryshoi ligjin dhe ngarkoi policinë e shtetit për t'u marrë me ndërtimet pa leje. Pra, mendon se në këtë mënyrë do të laj duart me kaosin urbanistik që e krijojnë mbi bazën e rishfetit. Asnjëri prej tyre aty nuk ka ndërtuar kate mbi kate pa paguar shumë më të mëdha.